Prismus. Sot në mëngjes, një njëherë nga ZDF-ja, doli lajmi që avioni i ministrit jashtëm rus, Sergei Lavrov, nuk është lejuar të kalojë në hapësirat ajrore të Bullgarisë, Maqedonisë dhe Malit të Zi. Sigurisht kuptohet qartë dhe pastër fare që nuk mund të kalonte në hapësirën ajrore të Kosovës, që sigurisht e saj dhe sigurohet nga Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe nga NATO. Nuk bëhet fjalë që të vijë ta kapi Beogradin nëpërmjet hapësirës ajrore të Tiranës, pavarësisht se këtu dikush mund të thotë po vllai Vučićit është Rama dhe mund ta lejoj, po këtu as i bëhet fjalë. Ky është vendi më pro NATO dhe më pro amerikan në Ballkan. Të shikoj ku ishte diskursi. Diskursi është që realisht Serbia dhe presidenti Vučić është në vështirësi të madhe. Është në vështirësi të madhe për të mbajtur qëndrim. Besoj se kuptohet qartë që kur vende slave si Bullgaria, Maqedonia, megjithëse ka shqiptar, por vend slav është Malizi, sigurisht që ka shqiptar, por është vend slav. Nuk e lejojnë një po themi vllav nga religjioni edhe nga etnogjeneza slave si Sergei Lavrov të fluturojë mbi territorin e tyre, domethënë këtu në fillim ka mbaruar panslavizmi. Ne nuk mund të kemi, s'mund të flasim më për panslavizëm. E dyta që është shumë e rëndësishme është që ne duhet të kuptojmë që patriotizmi i kotë dhe nacionalizmat e kota që shpeshherë çojnë e ngrihen në zona shqiptare, po edhe slave, përfundojnë kur kemi të bëjmë me aleanca të jashtëzakonshme politike, ekonomike dhe financiare, siç është për shembull dhe fjala aleanca për Perëndimin, aleanca për NATO-n, aleanca për Bashkimin Evropian. Janë strategjikisht veprime të cilat lëshojnë pastaj shumë për nga nacionalizmat idiot, cilët nuk bëjnë kur gjë tjetër vetëm se vrasin. Dhe nacionalizmi mund të thirrte në mendjen e bullgarëve ose në mendjen e maqedonësve ose në mendjen e malazezëve, që ta lejojnë dikur pas slavizmin e madh dhe vllajin e madh rus të kalonte në territorin e tyre, po jo, nuk do kaloj. Dhe kjo vjen si arsye e një krau të mbajtur, e një politike të përbashkët, e një frymëzimi që ka të bëjë me demokracinë. Janë shtete në NATO. E bukur është se në NATO është edhe Rumania, s'ka ku kalon. Në NATO është edhe Kroacia, s'ka ku kalon. Ku do kaloj? Për të afruar Serbisë, pa tjetër që duhet kalojnë dikun në një vend. Ja që avioni i Sergei Lavrov qëndron në ajrë. Ai nuk mund të bizedoj më, nuk mund të ulet më në Beograd. Prandaj them që është një problem i madh, këtë e dinë gjithë që është një problem i madh për Serbinë dhe për presidentin Vučić. Është problem i madh sepse duhet të mbajtur një qëndrim. Ky është momenti i mbajtjes së qëndrimit. Kujtohet viti 1913, po jo mua, më kujtohet viti 2013, kur bëm 100 vjetorin e zbarkimit të internacionalit në Shkodër, kur bëm një aktivitet të jashtëzakonshëm në bashkinë e Shkodrës. Nxora dhe gjithë dokumentat. Data 22 marse 1913 është data kur edhe ambasadori edhe ministri i jashtëm rusë ka hedhur një firmë për Shqipërinë londineze, quhet Shqipëria 1913. Ruset e njohin, më vonë edhe Bashkimi Sovjetik e njoh Shqipërinë londineze, sigurisht atë Shqipëri të cunguar, e cila pjesërisht është riparuar me Kosovën shtetësot. Por ruset e njohin Shqipërinë. Dhe ky është një nga faktet më të mëdha. Fakti i dytë është Kosova. Fakti i tretë është vdekja e panslavizmit në avionin që është në ajër të Sergei Lavrov. Dhe ajo që pritet është si u ta zgjidhi këtë moment tragjik për Serbinë, sigurisht tragjik, por që mund të jetë një moment shumë i mirë për zgjidhur problemin me Kosovën, pavarësisht për betimeve të jashtëzakonshme në betimet e tij si president që Kosovën nuk do ta harronte kurrë.
Po përbetimi mund të bazohet edhe ke marrëzit e presidentit Putin në përdorimin e Kosovës, gati-gati si një shembul për Donjeskun, për Donbasin, për Krimen, për raportin e vetëvendosis. Gati-gati vetëvendosja e famshme me qëllime të mbrojtjes, po themi, pakicave ruse, si qishin dhe pakicat shqiptare brenda Serbisë. Është një duel filozofik edhe politik idiot i cili bëhet nga Putini, por ka probleme edhe në Serbi, ka probleme edhe në Beograd. Një problem të madhë. Dhe ka probleme edhe në Evropë. Nuk ka problem fare për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që kanë qëndrim të qartë dhe të pastër në këtë lloj drejtimi. Sigurisht që Serbia duhet të mbajë një qëndrim. Ajo është në Ballkan. Është shumë pranë perëndimit. Një pjesë e madhe e serbëve janë shumë pro-perëndimor. Nuk mund të jenë më me vllajin Tiranë dhe tiranokraci që është Rusia. Gjithë problemi i Rusisë sot është modeli që kanë zgjedhur vendet të cilat kanë aleancë midis tyre. Dhe vendet që kanë aleancë dhe që mund të jenë edhe slave kanë zgjedhur modelin e demokracisë. Jo modelin rus, tiranokraci. Funksionale da, pa themi, në shpike dhe në përballje me botën gati-gati si një demokraci. S'ka lidhje fare me demokracinë. Asnjë lloj lidhje me demokracinë në të gjitha drejtimet. Kur thonë dhe për korrupsionin, për perëndim të vjen për të vjedhur, sepse më të korruptuar se sa ata nuk ka askund në botë. Bile, unë mundem të shtoj edhe një fjalë tjetër. Kinezët kur nuk janë të korruptuar, që është fashizëm. Kina është plotësisht një shtet fashist. Ka një kapitalizëm fantastik, por ka një parti, ky është fashizëm. Nuk mund të jetë komunizëm, komunizmi nuk pranon pronën private. Aty është kulmi i pronës private dhe shtetërore, kulmi. Bashkëtojnë me njëra tjetërën, pra është një fashizëm. Po kthehem ke tiranokracia e Putinit. Sergej Lavrov qëndron në ajër sepse vëndet slave janë vëndet e demokracisë. Vëndet që i përkasin demokracisë, që i përkasin NATO-s. Ata kanë zgjedhur këtë rrugë. Këtë rrugë që zgjodhi dhe Ukraina, dhe ai prandaj e sulmoi. E sulmoi dhe urdhro. Tash e ka NATO-n, duke filluar nga Finlanda dhe Suedia, që nuk ishin, dhe duke mbaruar pastaj edhe ke vendet afër Finlandës që është Letonia, Estonia, Letonia. Duke ardhur pastaj ke Hungaria, Rumania, është Moldova vetëm, Moldova që mbetet aty, është problemi madhë, po që janë pastaj edhe vendet që sigurisht është Bulgaria, është Turqia, në gjithë vendet NATO. Si do që tjetë problemi, Sergej Lavrov nuk u ndalë, nuk u ullë në Beograd. Dhe ky është një fakt, shumë i rëndësishëm. Kësaj radhe, Vučićin e kanë shpëtuar bulgarët, Malazezët dhe Macedoncët. Po, e kanë shpëtuar. Sepse Lavrov do t'ulesh atje dhe si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si Bashkimi Evropian. NATO-ja do i kishin punët jashtë zakonisht pisk me Vučićin. Jashtë zakonisht pisk. Jashtë zakonisht. A ishtë në pozicionin më të pafavorshëm të mundshëm. Dhe ky pozicion ati i duhet forcuar çdo moment. Dhe çdo moment që shkon, duhet ta detyrojë që të zgjedhë. Do rri me stepat dhe me një tiranokraci si Rusia, do thot në mënyrë idiote si Macroni, mos e bëni nervoz, mos e poshtroni kështu Putinin, apo do të qëndroj me perëndimin, me demokracitë e botës, në bashkimin e Evropian, për të thënë, edhe Serbia, jo, mjaftë. Je një tiran, je një individ, edhe një shtetë që i ke sulmuar një shtetë vla, slava ta, slavë këta, të një besimi, të një religioni,
por këto tashi më për demokraci nuk kanë më rëndësi. Rëndësi ka agresioni kriminal, vrastar, hitlerian, që Vladimir Putin i ka bërë Ukrainës. E dhe i sa tjetë kjo, avioni i Sergei Lavrov do të qëndrojë në ajer. Në tokë nuk mund të hyjë, në ajer nuk e lënë, dhe Aleksandr Vučić duhet vendosë. Ku do të qëndrojë? Me botën demokratike, apo me botën e ëndrave dhe të psikopatizmit të Vladimir Putinit? Ky është edhe problemi. Sot, ftyrën e tia kanë shpëtuar Bullgaria, Maqedonia dhe Malizia.